Atentati i së hënës ndaj Ardian Çapjes në Elbasan ishte i treti në radhën e atentateve kundër tij gjatë 5 viteve të fundit. Përpjekja e parë për eliminimin fizik të antarit të familjes së dyshuar për lidhje të forta me botën e krimit u shënua në gusht të vitit 2017. Banesa Ardian Çapjes u qëllua me një predh kundër tank, e cila nuk shpërtheu duke mos e vënë në rrezik jetën e tij. Atentati tjetër ndodhi brenda të njëjtit vit. Ai u qëllua me breshëri automatike teksa ndodhej pranë banesës, ku mori plag të parrezikshme për jetën. Autorët qëlluan nga një mjet në lëvizje, që për maskim kishte targa të falsifikuara dhe ishte i ngjashëm me mjetin e një fqinjit të tij. Ardian Çapja është vullai i Sokol Çapjes, i ekzekutuar në vitin 2005, ngjarje që shënoi fillesën e një kalvari për plasjesh ndër vite të shoqëruara me atentate, viktima dhe ngjarje kriminale të mbetura pa autor. Vrasja e Sokol Çapjes ndodhi pas konfliktimit të tij me ish-kreun e qarkullimit rrugor të Elbasanit Fadil Mema. Ngjarjet kriminale të shënuara në vijim morën jetë nga të dy fiset, ndër të tjera të veti shpolicit Mema në Itali në mars 2015 dhe Agron Çapjes e dy të tjerve në shkurt 2016 në Elbasan.